Përshëndetje, unë jam Suse Entela dhe sot kam ardhur këtu për t'ju shpjeguar juve njësitë e matjes në klasën e 5. Pra është një mësim i cili i përket klasës së 5 në matematik. Ne kemi mësuar që njësitë e matjes janë njësitë e vëllimit, të masës dhe të gjatësisë. Unë sot këtë orë e kam përgatitur në formën e një tabele, pra në formën e ushtrimeve, për ta bërë atë sa më të qartë tek ju, që edhe ju në shtëpi të jeni në gjendje të punoni disa ushtrime, pra të bëni, të arrini të bëni kthimet e njësive në njësi të tjera. Dhe kjo tabelë mendoj se do t'ju ndihmoj shumë. Kam bërë një tabelë për njësitë e matjes së gjatësisë, e cila është e vlefshme dhe për njësitë e tjera të matjes. Kam vendosur njësitë e matjes gjatësisë, milimetrin, centimetrin, decimetrin, metrin dhe kilometrin. Ne dim që 10 milimetra është e barabart me 1 centimetr, ashtu si dim që 10 centimetra është 1 decimetr, dhe 10 decimetra është e barabart me 10 metra, por dim që 1000 metra janë të barabarta me 1 kilometër. Dhe kjo është arsyeja pse un kam vendosur këto dy kolona këtu, të cilat do të na ndihmojnë për të zgjidhur sa më kollaj këto ushtrime. Marrim për shembull numrin e parë që un kam vendosur, që është 1.5 metra. E vendosim në tabel. Vendosim 1-shin tek metrat dhe 5-ën tek decimetrat. Dhe çfarë bëjmë? Kolonat e tjera ne do të vendosim 0, sepse nuk kemi gjë. Pra 0 në të gjitha kolonat në të cilat ne nuk kemi një numër. Atëhere, shohim që 1.5 metra është e barabart me sa? Me 1500 mm. Gjithashtu, kemi që 1.5 metra është e barabart me 150 cm dhe 1.5 metra është e barabart me 15 decimetra. Po e njëta gjë vlen edhe për krahun tjetër dhe shohim që 1.5 metra është e barabart me 0, presje 0, 0, 15 km. Pra, mendoj që kjo është një tabel e cila do t'ju ndihmoj shumë për të zgjidhur ushtrime. Vazhdoj me numrin e dytë, me numrin 13. Atëherë, në këtë rast, 13 cm do t'i kthejmë në metra. Atëherë, shënojmë 3-shin tek cm dhe 1-shin tek decimetra, sepse dim që 1 cm është 10 cm. Atëherë çfarë bëjmë në këtë rast? Ne na duhet që 13 cm ta kthejmë në metër. Vendosim 0-n te kolona e metrit dhe shohim që 13 cm është e barabart me 0 presje 13 metra. Vazhdojmë, marrim një numër tjetër, kemi numër 123 dhe e vendosim në tabelë. Vendosim 3-shin, vendosim 2 dhjeta dhe 100-çe. Atëherë, duam ta kthejmë në kilometra. Atëherë, kush kolona duhet? Na duhet kolona e parë. Vendosim 0-n. Atëherë, shohim që 123-shi është 123 metra, se nuk e pas kam shënuar, është e barabart me 0, presje 123 kilometra. Po kështu veprojmë me numrin 4. Kemi 4 metra të cila do t'i kthejmë në decimetra. Shënojmë 4-ën në kolonën përkatëse dhe shohim, vendosim 0-ën në kolonën e decimetrave. Dhe çfarë shohim? Që 4 metra është e barabart me 40 decimetra. Duam që 7 metra në këtë rast t'i kthejmë tashti në centimetra. Vendosim përsëri në kolonën e metrave 7-ën dhe vendosim 0-ën tek kolona e centimetrave, por na duhet të vendosim 0-ën dhe në kolonën e decimetrave. Dhe shohim që 7 metra është e barabart me 700 centimetra. Kemi edhe dy ushtrime të tjera, ku 8 metrshin do ta kthejmë në milimetra. Shënojmë 8-ën dhe vendosim në këtë kolon, vendosim 0 mm, sepse kjo na kërkohet. Por na duhet të plotësojmë edhe dy kolonat e tjera që janë centimetra dhe decimetra, dhe vëm re që 8 metra është e barabart me 8000 metra. Dhe ushtrimi fundit është që 123 metra ne do t'i kthejmë tashti në milimetra. Vendosim përsëri numrin në kolonën që na duhet, dhe shohim, na duhet të plotësojmë kolonën e milimetrave dhe dy kolonat të tjera. Dhe sa na doli numri? 123 mm.
Pra, kjo është një tabel e cila shpresoj që t'ju ndihmoj në bërjen e ushtrimeve dhe kjo është e vlefshme edhe për njësitë e matjes së vëllimit dhe njësitë e matjes të masës. Tashti, kalojmë një veprimtari të dytë. Marim 4 numra. Ashtu dhe ju në shtëpi mund të merrni 4 numra, një shifror dhe të formoni një numër 4 shifror. Për shembull, mund të formojmë një numër 2365. Atëherë, me këtë numër, çfarë bëjmë? Ne mund t'i shtojmë një njësi mace, që mund t'ishte grami, për shembull. Dhe këtë numër mund t'a zbërthejmë në disa mënyra. Një mënyrë është që kemi 2 kg dhe 365 gram. Dhe kjo është njësia më e thjeshtë që ne kemi. Ndërsa njësia e dytë është njësia përbërë, sepse përbëhet nga kilogrami dhe grami. Dhe një njësi tjetër do t'ishte e paraqitur me një numër dhjetor, 2 presje 365 gram. Pra, këto janë disa forma që ne mund t'a paraqesim këtë numër. Për të bërë një përsëritje të rumbullakimit, mund të marim këtë numër, 2365, dhe t'a bëjmë dhe të bëjmë rumbullakimet në 10-ën më të afërt, në 100-ën më të afërt dhe në 1000-ën më të afërt. Ju do thoni pse i bëjmë këto ushtrime. I bëjmë për t'i përsëritur. Pra, ne kemi mundësinë që në momentin që jemi duke marrë me njësitë e matjes, bëjmë disa veprimtari të cilat na përsërisin një uri që kemi marrë më parë. Atëherë, numri 2365 në 10-ën më të afërt është 2370. Në 100-ën më të afërt është 2400. Dhe në 1000-ën më të afërt do të ishte 2000. Kemi një veprimtari tjetër që është një problem. Joni dhe Bora ishin duke pushuar në një hotel. Ata janë duke pushuar në një hotel dhe jo si ju që jeni duke pushuar në shtëpi për ca arsye të tjera. Joni kishte dëgjuar që hoteli ishte 300 metra larg bregut të detit. Dhe ishte shumë kurioz të dinte se sa ishte kjo largësi. Atëherë, le të përpiqemi të gjejmë këtë largësi në disa njësi mace të ndryshme. Ne dimë që 1 kilometër është i barabartë me 1000 metra. Për shembull, 13 kilometra shumëzim për 1000 është 13000 metra. Ne na duhet ta gjejmë këtë largësinë 300 metra të jonit në disa njësi mace. Pra, të kalojmë nga metri, për shembull, tek decimetri. Dhe kemi 300 metra, të cilat duhen shumëzuar me 10 dhe ne na del 3000 decimetra. Pra, ne pam që largësia e hotelit nga bregu është 3000 decimetra. Në qoftë se do kalojmë nga metri tek centimetri, kjo largësi, duke parë edhe veprimet, pra do ta shumëzojmë tashti me 100, pra me 2 dhjetë. Atëherë kjo largësi do na dali 30000 centimetra. Tashti le të gjejmë pra centimetrat në milimetra. Ne gjetëm që largësia ishte në 30000 centimetra dhe për ta kthyer në milimetra do ta shumëzojmë dhe me 10 dhe na del 300000 milimetra. Pra, dhe e fundit, 300 metra është e barabartë me 0.3 km. Pse? Sepse 300 metrëshin do t'a pjestojmë me 1000 dhe do nga dalit 0.3 km. Pra, kjo ishte mësimi që ne bëm për sot. Mendoj që do t'jetë një ndim, ose shpresoj më mirë që t'jetë një ndim për ju, sepse ka disa veprimtari të cilat do t'ju ndimojnë për të bërë ushtrime në shtëpi. Ju faleminderit.